Për 25 fëmijë aftësi ndryshe në bashkinë Vaudejës, shoqata Rreze Shpresë dhe qendra Bambi organizuan festimet e fundvitit. Ishte një ditë ndryshe, një ditë që u solli atyre dhurata dhe festë, të cilët të shoqëruar nga prindërit e tyre e përjetuan gëzueshëm këtë atmosferë. Alma Topalli, koordinatore e shoqatës Rreze Shpresë dhe qendrës Bambi, bashkëpunoi me donatorë të ndryshëm dhe bëri të mundur që këta fëmijë të bashkohen atmosferës së këtyre festave. Marrita me marr disa pako që më gëzu zemra ty në fëmijëve. Njëkohësisht edhe kam pas edhe ndihmën e disa bizneseve sa më realizu koktejlin, me bën një ditë ndryshe, me përcjell një mesazh paqe dhe gëzimit edhe urimin për festat e fundvitit, tu shpresu se viti 2017 ka më kenë ndoshta pak më mirë. Shpresojmë shumë. Davida Nikola është një nën e cila me fëmijën e saj qëndroi për disa kohë në Gjermani. Tani ajo është kthyer dhe fëmijës i jepet ndihmë këtu në qendrën Bambi. Ajo kërkon që kjo qendër në Vaudejës të ndihmohet nga shteti për kujdesin që tregon ndaj fëmijëve me aftësi ndryshe. Kur kam marr nga Gjermania, sa kam marr vesh që Alma ka një vend hapun, un kam marr dhe kam bisedu, edhe kjo un ka sqaruar që kjo qendër është mund ta sillish djalin, mund të lëvizë, mund të lozë këtu, mund të ketë pak hapësirë, mund të merren këto vullnetar që me ta, por gjithçka këtu është në rregull, vetëm se mungojnë ato që kanë shkollën përkatëse. Sepse edhe këto duan që kjo mungon nga shteti jonë, sepse po të ishë në Gjermani ose një vend tjetër, këto fëmi i vjen i merë furgonin e derën e shpis dhe i qënë të këtë këtë shkollën e tyrë për katëse, i siel, ku mund bajnë edhe një gjiro, qoftë edhe një gjiro vogën. Qendra Bambi ka vullnetar të cilë shërben pra e saj për fëmijet me aftësi ndryshe. Ata shpresojnë që viti 2017 të siel për këta fëmi më shumë ndihmë dhe për kujdesje, që do të thot më shumë interesim nga organizmat shtetëror.